Ka hupa i po ma ka faj ky hajduti mër ky komunisti mër se i bërtiti mër ky. I tha ky të tjerë që ndesh edhe iku është trishtu është mërzit në këtë e në kënë ka hup. Ikë hajdut. Komunist. Hajdut. Hajdut. Pa kishte dëgjuar? Hajde, hajde. Të ta fus Ole, po pse ziheni ma? Ja, ky sa hajdut. Hajdutë më ti Olta. Po pse? Si pse më ti, pse janë komunistët, tanë komunistët janë hajduta. Nuk e keni një gjuhë Ramën ju që tha për atë drejtoresh në AKSHI-t që jeto me qira? Ah, po. Po, ajo kishte tonë ato shtëpi ti, si qira me qira. Prit, më fal, më fal ti Viso. Ah. Se e ka ngatarru ky edhe ju që e thoni pa, ju kot. Ai është ngatarru Rama. Pse? Nuk ka thonë që është me qera. Kjo ka shtëpi që i lësho me qera. Ah, A pra, Ai shefer ve i ropte motrat ka shumë shtëpi që i shoh me qira. Po pra, i lësho me qera, me Airbnb dhe biles edhe kjo vetë me qera, rri ke një nga këta shtëpi që i lësho me qera. Jo, ti, se ka të vujtër ti, se kam pikë hallit ti. E paguan qeran kur me rrogën, Muj e? për muj, sa del rroga ke parlament, atje ku del, po me datë 5 deri në 10 e pagu. Po kujt e jep qiran, kujt e pagu? Po mirë, Administratorit, po e vetë qarkullon. sa kujt e jep. Ah, S'duhet ty valla, ça halli ke ti? jo e kam i hall tjetër në ti veis. Çfarë halli ke Po i tani? ka gjetë kjo këtë shtëpi që i shoh me qira, se un kam tan jetën që punoj. Çunat në Angli të Londrës e si kam këto shtëpi që Po ka ajo. pra, E, po tamam. tani, kush punon qeveri, drejtori, bashki, me 700 shtëpira janë apo? Po jo, jo, se nuk është ashtu, ore, ka qëllu në një sevaplli, ja ka po sevap, ja ka po bamirësi, ja ka falë. Si? Kush të fal shtëpi sot e ti ropte motrat e ti. Po, Se se falin mu shtëpi, pse të falin ty në i shoh? Falin, mo, edhe mu më falin. Edhe pa komunisti je ti, ç'a të falin ty? Fali më njoni shparë ti Viso. Aha. Ishte çuniri aty, o gjaj e tha, na i dohon, tha. Duana. Po do han bërë ti, po shtëpi, kush të fal shtëpi? Ore, ka shumë dallim duhani dhe shtëpia, po Ore, nejse. Po mirë me kështu ka Ropte motrat e ti. Ah. Me pas ti për shembull një 50 shtëpi. Ah. Ai, Një 30 vila, Inshallah. një 7 18 jahte, Po, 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 po. një 13 troja në ka brek deti. Ah, Ja kishe fal ti në një për bëmë e ti. Ja, vallai po të gjeni drejtoresha AKSHI Pa, që s'ka bukë të haj, tamam. në në kryetar pra. bashkie, në ministër, do ja falja. Edhe unë do kisha bë Po se se s'kam buk me horn në fakt, po si e ti po Këtu pram dil, këtu pram dil ke hallexhin, se varet si ka halle dynjoja, se nuk i njihni njerëzit ju. Po ju jeni komunista, jeni hajduta, ju e marrë në qaf këtë popull. Kush më? Unë? Ju e ti. Kush e? Ju e. Ikë të shënë ti nga lera hap. Ikë. Kush e? Kush Si është e ti? hajduta? Ajo ka shtëpi, Ora, po e shoh që kërkon, kërkon. Ikë se po kërkon amizin nga lera hap. O gjëshër, o gjëshër, qetësoni, por mos u zini për shtëpitë Pa, e pra, se tjerëve, jam po nam. tani, Allah, tani ata bëjnë lek ju zini, o mur. Mos i keni parë gjatë aty shokët e mia. E, i ke aty, majtas. Ore, ky Ja. pikës dëgjon, Po po ti mirë s'she. të zgjë, po as nuk shef hiç. Hajde, Jo, ke motra shetu. Ke letru. Ka ishe ti aty? E, isha atje në qendër, më tha njëra që i çupere. Ah. Drejtoj mikrofonin, tha mua e ndjek faqen tonë Instagram. Ço i the ti ropte motrat? A, i thash unë. Ajo s'dëgjon dhe fare. Mirë. Nëse e gjetëm këtë. Parti ve, si po. Po çaj bëhet për hesën e se. Edhe ika unë E ti sa pastaj. merak na ke bërë, tha mos ka shtyp në makinë. Ore, Jo, jo, sa shumë. Ik rrëklleni në i gotë raki aty. Po pra dhe kujdes, pajtorëve, mos se, mos u shpërdani më tani se lezet keni të tre, veç e E, veç. fiks. S'jeni gjë. Mos u të tre shpërdani bashkë. më, se lezetin të tre kemi ne. Ropte motrat unë menova mos ke ikë dhe ti të kam falë në i shtëpi si ajo drejtoreshe e AKSHI-t aty, po ti pas ke kem të dhon intervista. Ha? Hajde gjithë Hajde, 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 në autoraj më pas. Po mirë, më unë e vodha shpinë. Zoti. Po mos ma mro po tje, deshe tu ja kam falë shtëpi. Po ja kam falë. Nuk mro atë për mroshmja. Ua gjaf. O po po po. mirë, po, ore, po, Mos u zini, o. Se po si lisha qirë nuk e ferma. Pa tash. po. Edhe i thash unë gjeje vetë Instagrami, i thash unë se s'kisha unë. Bateri. Aty, po, aty gjeti Instagram. Ku e ka ajo? Ha? Jo, jo, se Goje ti, nga goje. e ka këtu aty këtu. Ah, E shef? Ore, ju e shef nga larg tjetri nga afër. Edhe kanë hallet Po, për po, për po, për po, shtëpitë. po, po, ta shoh ku. Nëse, Ai hajde, tjetri hajde. Ta shoh, mos e afroj, ta shoh. Ropte motrat si ke ka këtu aty.